Bashkimi I sindikatave të pavarura të Shqipërisë I kërkon PS-LSI-s të shprehen në lidhje me platformën social-ekonomike që ky grupim sindikal I ka paraqitur dy partive në bashkëqeverisje. Deri tani nuk ka asnjë informacion zyrtar apo sinjal që organet specializuara që kanë të bëjnë me departamentin ekonomik dhe departamentin social pranë këtyre partive të kenë vendosur kontaktet me bashkimin e sindikatave pambarë shqiptare për diskutimin e kësaj platforme ekonomike. Gjithashtu, BSPSH kërkon reformatimin e këshillit kombëtar të punës. Në këtë këshill konstatohen dhe bëhen prezente të gjitha problemet shqetësuese të punojësve të Shqipërisë dhe se në është interes të qeverisë, të sindikatave shqiptare dhe të organizatës së punëdhënësve dhe të biznesit që ky këshill të reformatohet në mënyrë urgjente dhe brenda të gjitha rregullave. Kalaja ka deklaruar se sindikatat do të monitorojnë veprimet e qeverisë dhe do të kërkojnë mbajtjen e premtimeve.